Tere, duke ju falenderuar të gjithë antarët e këshillit përgjithshëm për pjesëmarrjen, e deklaroj të hapur këtë mbledhje të këshillit përgjithshëm, i cili është në dieni të rendit ditës, si dhe të datës dhe orës së mbledhjes së tij. Në rend të ditës të mbledhjes është qëndrimi i mëtejshëm i dhomës së avokatisë të Shqipërisë lidhur me ecurin e bojkotit. Si qeni në dieni, sot në paradite, në mbledhjen e qeverisë të Republikës Shqipërisë, është vendosur miratimi i hartës gjyqësore pas një ndryshim. Edhe pse ne të bindur që nuk do të kishe ndryshim, por si do qoftë shpresa kujdese fundit, në u vëmë në dieni që kjo hartë miratua dhe do vjet në ekzekutim me këto afate. Një shkurt është afati që do funksionoj gjykata apelit, që do jetë në Tiranë, një maj gjykata dhe shkallëve para, dhe një korik gjykata e shkallës para administrative, të shkallët para administrative të vitit 2023. Të nderuar kolegë, të nderuar antar të këtij këshilli, në emër të gjithë avokatëve të Shqipërisë, dua t'ju falenderoj për qëndrimin shumë prestigjioz që keni mbajtur, shumë të përgjeshëm në vendimarrjen tuaj, me anë të cilit ne nëpërmjet një procesi të gjatë i cili u materializua në vendimin ton duke bojkotuar masat e sigurisë dhe proceset civile, penale dhe administrative, treguam që publiku shqiptar kishte nevojë për të sensibilizuar dhe të bëjë qartë kjo hartë gjyqësore me pasojat e saj që do të cilat do të binin drejt për drejt me këtë publik. Edhe pse është nga ato raste që interesat e publiku dhe interesat tona konverguan në një pikë. Sidoqoftë, pavarësisht nga vendimi i marrë sot, i cili miratoi hartën gjyqësore të marrë në datën 10 nëpërmjet vendimit qeshor, nëpërmjet vendimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor, neve prapë qëndrojmë dhe insistojmë që kjo është harta më e gabuar dhe vendimi më i gabuar që ka marrë Këshilli i Lartë Gjyqësor. Dhe nuk do të na bëjë qefi dhe as do të gëzohemi që edhe pse jemi të bindur që pasojat do jenë për ne, do jenë të jetë të rënda nëse kjo hartë do aplikohet, pikërisht sepse mundësia aplikimit është pothuajse në pamundësi. Asnjëri nuk ka të drejtën dhe nuk është justifikuar që të thotë që ne dështuam. Përkundrazi, ne fituam radhë të parë sepse ne demonstruam në nivel të lartë profesional dhe me përgjegjësi gjithë qëndrimin tonë të argumentuar kundrejt kësaj harte. Gjithashtu ne demonstruam një nivel të lartë protestimi civil dhe demokrat, pavarësisht sepse mos dëgjimi i grupeve të interesit këtu ka marrë qytetarinë në këtë vend dhe pasojat janë direkte mbi ne dhe mbi publikun. Kështu që ne dalim nga kjo sallë me një reputacion dhe me një prestigj dhe të vendosur që kemi marrë vendimin e drejtë si në qëndrimin tonë në vendimarrje, ashtu edhe në argumentat e paraqitura. Për të qenë korrekt me legjislacionin dhe kuadrin ligjor për profesionin avokatit, që është ligji për profesionin avokatit, në 27, si dhe statuti që regulon gjithë veprimtarinë e dhomës të avokatisë Shqipërisë, kjo mbledhje është në konform të gjithë kërkesave të ligjit dhe statutit, duke qenë se është me pjesëmarrjen e korumit të saj, dhe vendimmarrja e saj, çfarë do vendimi që do merret në këtë sallë, është e lishme konform ligjit të statutit. Sidoqoftë, pavarësisht nga vendimmarrja që ju takon juve, ne
dhe qëllimeve që ne kemi arritur, hapi jonë final, ndodhë në të kushte, do të jetë gjykata kushtetuese. Ky këshill ka ngritur dhe një grup, i cili do të përgatisë materialin për gjykatën kushtetuese, materiali i cili që do më materializohet në finalizohet në një kërkesë të përcaktuar konform ligjit për gjykatën kushtetuese, do të thith me shumë vlerësim ekspertët më të mirë që ka vendi jonë, ish gjykatar në gjykatën e Strasburgut apo ekspert të tjerë në fushën e drejtës kushtetuese. Gjithashtu, dhoma e avokatisë Shqipërisë, si antare e organizatës së shoqatave të dhomave të avokatisë të vendeve të bashkimit evropian në të cilin aderojmë dhe dhoma jonë që nga viti 2008, do të vërë më njëherë në DNI këtë institucion shumë të rëndësishëm i cili vepron brenda BE-s dhe Parlamentit Evropian, duke i bërë të qartë të gjithë antikushtetueshmërinë e kësaj hate dhe të këtij vendimi të Këshillit të Lartë Gjyqësor. Kështu që unë nuk më vjen gjë tjetër, vetëm të kërkoj nga ju tashi për të shprehur për qëndrimin që do mbahet. Personalisht, unë nuk mund të imponojmë këshillit, dhe të them që kam këtë, unë jam një votë, jo për të shmangu përgjegjësinë e kryetarit, por për të qenë konform rregullit të demokracisë së brendshme që kemi ne si dhomë avokatie. Faleminderit për gjithë investimin që ju keni bërë. Ka ndonjë për vazhdimësi media le të qëndrojë. Qoftë se s'kemi ndonjë kundërshtim, ne s'kemi asnjë gjë të fshehtë me publikun, përkundrazi. Gjejmë rastin që dhe median ta falenderojmë, se në të gjithë qëndrimin ton, media ka qenë aleati jon kryesor dhe mbështesi jon kryesor. Si mendoni, ka ndonjë propozim për vazhdimin? Urdhro, Beni, urdhro. Urdhro? Po mi pa, ja ku jeni, ne mund të marim, mund të vendosim. Ini ju doni që median të dalin? Ta shi të mos bëjmë debat. Mirë, faleminderit medias, shumë faleminderit që asistuat dhe na ndihmuat në mbështetje të qëndrimit tonë. Jam i detyruar të marrë këtë vendim pa hedhur në votë, për shkak sepse për kontinuitet të qëndrimeve tona lidhur me mbledhjet, edhe pse ka një qëndrim të vetëm që media të dalë, dhe jam i detyruar që ta pranoj. Faleminderit.